Bora Zemani ka folur për disa detaje nga jeta e saj personale gjatë intervistës së zhvilluar nga Ed Manushi në një emision televiziv. Ndërto ishin dhe aludimet për një dasëm të mundshme gjatë verës për të cilën moderatorja e dha një përgjigje. Shtatzania ime dhe martesa ime komentohen gjithmonë. Me martes pa martes, Donaldi është një nga golat e mi të jetës, u shpre Bora, teksa pati ankesa dhe për Ed Manushin. Ai u shpre si pushimet ishin për të qetësuar përmendjen e ka pasur gjithmonë në punë, se kuptoj pse i vështirëson këto emisionet e tua. Me këtë shkallë, bëra disa pushime të kota, bëjmë kot sikur qetësohemi, se mendja këtu na rri. Këtu jam në shtëpi, tha Bora. Pushimet e Bora Zemanit nuk kanë kaluar pa tërhequr vëmendjen e mediave roz, teksa moderatorja ka shpërndar her pas here momente me ndjekësit e saj në rrjetet sociale. Një aspekt tjetër që ajo përshkroi në intervistë ishin pushimet e saj, të cilat, edhe pse kishin për qëllim qetësimin, ajo pranoi se mendja e saj gjithmonë është në punë. Kjo tregon një qëndrim të përkushtuar ndaj karrierës dhe përpjekjeve të saj profesionale, pse ajo përjeton momente të nevojshme për të rifreskuar. Gjatë intervistës, Bora Zemani gjithashtu shprehet për ndjenjat e saj në lidhje me mediat dhe emisionet televizive, duke treguar se disa nga këto momente janë të vështira për të, sidomos kur bëhet fjalë për eksponimin e jetës private. Ajo vlerëson çastet e qetësisë dhe thotë se pavarësisht nga tentativa për të pushuar, mendja e saj vazhdon të jetë në aktivitet.